Një aksident mjaft i rënd ka ndodhur dje në rajonin e Malishevës. Për fat të mirë, i aksidentuari në këtë rast ka shpëtuar pa asnjë lëndim. Shoferi ka porositur qytetarët që të kenë kujdes në përshtatje të shpejtësisë dhe përdorim të telefonit gjatë vozitjes. Ja postimi i plot i të aksidentuarit. Kujdes me përshtatjen e shpejtësisë dhe përdorimin e telefonit. Sot aksident i rënd, falë Zotit të madh kam shpëtu pa asnjë lëndim, ka shkruar ai.